Gjashtë shenjat që tregojnë se trupi juaj nuk duron më dhe është plot me toksina. Toksinat janë prezente në çdo gjë që na rrethon, në ajër, ujë dhe në ushqimin që ham. Madje edhe smartphone-at përmbajnë toksina. Ato akumulojnë vazhdimisht në trup dhe mund të arrijnë një pikë që ju mund të sëmureni rënd. Ne po ju tregojmë disa nga shenjat. Kapsliku. Shumë produkte ushqimore përmbajnë lëndë kimike të dëmshme. Këto lëndë akumulohen në stomak dhe zor, duke reduktuar procesin e tretjes dhe duke shkaktuar kapslikun. Marje mensh. Nëse ju keni marje mensh apo nuk mund të përqendroheni, do të thotë se toksinat po ndikojnë tek ju. Ato reduktojnë vitaminat esenciale dhe mineralet që trupi juaj ka nevojë. Deodorantët nuk funksionojnë. Kur deodorantët që ju përdorni nuk funksionojnë dhe ju përsëri keni djersitje me erë të keqe, atëherë kjo është shenja që trupi juaj përmban shumë toksina. Kyçet dhe muskujt dhëmbin. Kur ju ndjeni dhimbje edhe pse nuk keni asnjë aktivitet lodhës, atëherë kjo është një shenjë nga toksinat. Shfaqje pullave në trup. Produktet e trupit, si për shembull shampot apo locionet, përmbajnë toksina të dëmshme, duke shkaktuar pulla dhe tharjen e lëkurës. Regjimi i gjumit nuk është i rregullt. Toksinat dëmtojnë sasinë e hormonit kortizol që është përgjegjës për gjumin, duke ndikuar negativisht dhe duke shkaktuar pagjumësi.